Lish nga jemi, sa po e kemi, po thëmë, e kemi gjithë një vend më të sigurt për veturën, edhe pse nuk ka qenë shumë, po thëmë, e letë levizja e saj, sepse komplet pjesa e gjamit për para ka qenë imbuluar dhe na u dashtë me gjithë një formë që thjesht ke mundësi ta levizim nga i vend, dhe pasta jemi këthy prap tek protestuosit. Në moment kërë jemi këthy tek protestuosit, ka pas një, po thëmë, ka në momenti kur po negocion të lista serbe me këforit. Dhe... Dhe në momentin kur ka ndodhur gjithë përplasja, na jem detyruar me u tërheq, edhe pse kemi qenë shumë afër, pra kemi qenë mes protestuesve dhe këforit, në momentin kur ka filluar përplasja, kur ka filluar me u hedh gjithë ato mjet e plase, gur, gjëra të tjera të forta, të cilat them drejtë nuk është se kanë janë kujdesur me na rujt edhe neve si media, megjithatë pas gjithë asaj, po them që ndodhi për afër gjysmë ore asaj hallakomës së madhe, ne jemi detyruar me u fut tek një kafeteri aty ku kemi qëndruar dikun për rreth 3 orë të bllokuar, e vetëm ajo që kemi mund të bëjmë ka qenë dalim deri në derë, të marrim aty këtu ndonjë pamje. Kemi filmuar gjatë kohës sa keni qëndruar aty. Sa kemi qenë aty, janë hedhur gjatë gjithë kohës edhe tek dera e lokalit, edhe mjete plase, edhe gur, edhe shishe xhami. Domethënë nuk po them ndoshta që kanë qenë konkretisht të drejtuara për ne, po megjithatë ato kanë rënë gjatë gjithë kohës aty. Dhe pas tri... E shpret edhe një zhgënjem, le të fokusohemi te kjo pjesë që nuk keni marrë ndihmës shoft nga policia e Kosovës apo Kfori. Ka qenë prezente aty policia e Kosovës? Policia e Kosovës deri në momentin kur ka filluar përplasja ka qenë shumë afër neve me blinda dhe mjete të tjera, por në momentin kur ka filluar përplasja policia e Kosovës janë tërheq, një pjesë e madhe tyre me sa e dim kanë qenë të vendosura brenda komunës së Zveçanit dhe pavarësisht që kemi pas kontakte gjatë gjithë kohës me policinë, pastaj kemi shkuar edhe tek Kfori dhe kemi kërkuar që ata të na mundsojnë, disi që ne të largohemi aty pasi ishte mbër afro 3 orë që ne po qëndrojmë aty pa pasur mundësi dalim sepse diku mund të them vetëm 20 metra larg nesh qëndroi një grup i të maskuarve që gjatë gjithë kohës hedhnin gjëra në drejtim të Kforit. Nuk është që kemi marrë ndaj ndim dhe pastaj ka qenë në fund pronari i lokalit, një djalë i ri i komunitetit serb i cili na ka përcjell, na ka marrë gjithëve, kemi qenë aty rreth 30 gazetarë, ndoshta më shumë, mos të gaboj tani, na ka marrë dhe na ka përcjell deri tek vendi ku ne i kishim pak a shumë të gjithë veturat dhe nga aty kush ka mujt kemi hyp në veturat e ndryshme pasi disa nga mediat tashme ishin pa vetura për shkak të dëmëve që kishim pësuar dhe fal ndihmës së atij të riu serb ne kemi arritur që dalim mirë, po them shëndoshë mirë gjithë në pjesën jugore ku edhe u takuam pastaj këtu tek lagja bashkëngjakëve. Kosovën falenderoj shumë për këtë lidhje direkte dhe për përshkrimin që na dhe gjatë ditës që e ke përjetuar sot në komunën e Zveçanit. Fatmirësisht nuk ka pasur lëndime qoftë ju dhe kolegët e tjerë që keni qenë bashkë aty. Unë falenderoj shumë për këtë lidhje direkte. Atëherë kushtrim pra ishim në një lidhje direkte me Kosovë Gjocin gazetar që ka qenë ngujuar për rreth 3 orë në komunën e në afërsi të komunës së Zveçanit ku edhe ka pasur tensionim të situatës në atë pjesë. Ndërkat që ne momentalisht ndodhemi këtu te kura e Ibrit, siç po shihni në pjesë në Mitrovicë të jugut kjo pasi për shkak që sigurie ne nuk kemi mundur të raportojmë në kohë reale nga komuna e Zveçanit, diku rreth orës 18 kur edhe janë rikthyer ekipet e mediave, kemi parë tenkat Kforit dhe njësitë e tjera makinet që janë drejtuar rreth komunës së Zveçanit, ka njështu ka pasur dhe zhvillime të tjera ku një si patrolla policore në lagjën e Bushnjakëve kanë dalur disa ambulanca duke bërë kontrollimin e atyre veturave, duke i kërkuar ndonjë mjet identifikues dhe pastaj që i kanë dërguar për në stacionin policor. Teksa po flasim momentalisht unë shoh një